Unë kësa nuk i kom jopë kur premtim ose shpresa që kena me pas nga dy dishka bashkë. Thjesht kom thonë kena me dalë. Me thonë kam pëlqen për dikon ku s'ka, që ajo mu më vronë. E ti po mendon që t'ka rajtë? Ta në i qeni të më shef diqka. Nuk e di se jam e sigur. Nëse ka diqka dhe në i kështë anë me më kam zonë. Po mendoj qeni të më shef diqka. Dhe veprat me të që i ki bo, janë shpresa, abdo në ato lëdhatimet, përshafimet. Për Nikin kisha thonë për këti momentet le dal jashtë. Për dërsa me këtu tria nuk ka pëlqem, se une ja dal vetja dal me mërgimin. Po, po, a mu tranu tina? A mu tranu tina, o sa me da mu tranu? A mu pse vetit? Paj! Paj, qa me pon zëtata kërsh. Bash sa të që rrinë mas shumë tje da. Valla jo, më ram, nuk më pëlqem, të se me më pëlqy. Sa të të bodo me emisioni pra për të më është ma mirë me lonë. Niko për mua është njëri më falë së këto, e para. Shijet Betina që e koni farë pëlqimi për rejimin, po e mon për mrana, nuk e qekë, hes. Për vazhdimisht i thë kja, po du mu deklaru për ty, po du mu deklaru për ty. Ku ta qitë një fjallën, me në një miku i një të qita fjallë, se dhe mu dikosh më lip lugari, se dhe ne kam dika mra pa në shpeda me thonë. Më takim kërë më tha se ki qep me më këshirë në syrë dhe treguash e sinqertë, edhe une. Tu bo sul me kësa jere mu do këtë që patë për qimë baka shumë për Nikon. Për qka për ndërëjnë kjo, për gjelozona qka? O, jo për se s'ko një dhe me gjelozim, oj qikë. Që është e më në mu, po nëse kom hangër atë forën të nëse e kom e në të në. Se e din shumë mirë, me din shumë mirë djemë, që në tonë kënë jem kënë të përlo me to për një fjotë që ka thonë grodë. Oke, oke. Po i të e gjitha pëlqimet po mon vish për Orben. Vetëm të Orben. Dhe sa imi të full për një takim të ndin me... Edhe pres takime vetëm për Orben.